Bismillahirrahmanirrahim. Falëndrim dhe lavdërimi takon Allahut, krijuesit të botëve, sunduesit absolut. Paqja dhe shpëtimi i tij qoftë mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Jemi në muajin e madhrishëm të Ramazanit, muaj i cili ngërthen në vete ndodhi dhe ngjarje të mëdha. E sigurisht që prej ngjarjeve më të rëndësishme pas natës së Kadrit është edhe betejë e Bedrit, apo më mirë të themi fitoria e besimtarëve musliman në Bedr. Kjo ndodhi e cila është shënuar në historinë islame ka ndodhur në 17 të muajit Ramazan në vitin e 2 të Hijretit, pasi që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte larguar nga Mekja e madhrishme në Medinën e ndritshme. Dhe dihet që besimtarët musliman në Mekë u dëbuan nga vatrat e tyre dhe u larguan për Medinën e ndritshme 2 vjet më herët, dhe nga ato të cilat i përjetuan nga persekutimet dhe kundërshtimet dhe dhunën që e përjetoi Muhamedi a.s. me shokët e tij, ata u detyruan ta lënë Mekën e dashur të tyre. Dhe dihet që nga plaçka dhe gjitha ato të cilat kishin lënë besimtarët në Mekën e madhruar, pra ishin pasuria e tyre që nuk kishin mundur ta marrin me vete. Dhe pas 2 viteve, muslimanët u informuan se Ebu Sufjani ishte nisur për në Sham për tregti me plaçkat dhe pasurinë e tyre që ja u kishte konfiskuar familjeve të besimtarëve musliman në Mekë. Dhe pas konsultimeve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me shokët e vet që të dalin dhe ta presin karavanin kur të kthehet nga Shami Sherif, u vendos që shokët pejgamberi alayhis salam dhe shokët e tij vendosën që të kthehen, të dalin në fushën e Bedrit për të apritur karavanin e tyre. Dhe ishte informuar edhe Ebu Sufjani se Muhamedi a.s. me shokët e vet po u përgatitte që të dilte në prit për të apritur karavanin, i cili ishte mbushur në 1000 deve të ngarkuara me pasuritë e besimtarëve musliman për të bërë tregtinë e tyre në Mekë. Dhe pas këtij vendimi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u nis për në luginën e Bedrit, ose në atë vend të quajtur Bedr, që të merr përsipër dhe t'i kontrolloj burimet ashtu siç i kishte propozuar edhe një shok i tij, Habab ibn Mundhiri, që i kishte thonë të dërguarit të Allahut që të pozicionohemi në luginën e Bedrit ose në burimet e Bedrit, që ne të jemi në pozicionin ton më të fortë kur të fillojmë betejën tonë me pabesimtarët dhe mushrikët e Mekës. Në këtë rast, pra dihet mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte këmbgulës, por dëshiroi të merr edhe mendimet e shokëve të tij, edhe të Ebu Bekrit, edhe të Omerit dhe të gjithë atyre të cilët ishin muhaxher dhe ensar në Medinë. Dhe dihet që Muhamedi a.s. pasi u konsultua, doli në vendin e ngjarjes në ditën e 12 të muajit Ramazan dhe u nisën për në luginën e Bedrit për t'i pritur mushrikët pabesimtar me karavanin e tyre. Pas kësaj u informuan edhe Ebu Sufjani dhe Ebu Gjehli në Mekë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po u përgatitte për një betejë, ose më mirë të themi për të marrur plaçkën e vet nga ajo pasuri që ja u kishin konfiskuar i dhuritarët e Mekës në atë periudhë. Dhe pas kësaj u vendos që Muhamedi a.s. me shokët e tij të vendoset në burimet e Bedrit, dhe u mor vendimi edhe nga shokët e Muhamedit a.s. gjithashtu edhe konfirmimet e ensarve që ata do të luftonin me Muhamedin a.s. dhe do ta përkrahnin në çdo vendim të tij. Pas kësaj, kur u mor informimi nga Ebu Gjehli, edhe ai e përgatiti një kontingjent të
luftëtarëve shumë më të madhë se sa që ishin besimtarët. Dihet se besimtarët ishin 313 në numër të ushtarëve të tyre, me 70 deve dhe 2 kuaj, kurse numri i mushrikëve të Mekës ishte më shumë se 1000 ushtarë dhe me shumë deve dhe kuaj që ishin përgatitur mirë edhe në armatim më të fortë, por edhe në mjetet luftarake se sa besimtarët musliman. Kur e pa këtë situatë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kërkoi mbështetje nga Allahu i madhruar. Për ta mbështetur Allahu i madhruar, ai ju lut Allahu dhul xhelal shumë dhe ju drejtua me këto fjalë. Thot: o Zoti im, mbaje premtimin tënd dhe besën që ma ke dhënë, që ne të jemi adhurues tuaj edhe pas kësaj dite, dhe ti je ai që do të na bësh fitimtar. E Allahu i madhruar në Kur'an thot: wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla wa fattaqullaha la'allakum tashkurun. Këtë na konfirmon Allahu i madhruar në Kur'an ku thot: ju ka bërë fitimtar Allahu Gjelle Gjelalu kur ishit të pak në numër dhe të dobt, dhe frigojuni Allahut që të jeni falenderues. Dhe ky konfirmim i Allahut madhruar që ai e mbështeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe në aspektin e besimit të fortë të tij, edhe mbështetjes së tij në Allahun e madhruar, por edhe në aspektin e mbështetjes së tij me melaike të shumta, ashtu siç janë përshkruar në Kur'an në 1000 dhe 2000 melaike, dhe në një vend tjetër thuhet që Allahu i madhruar e ka mbështet betejën e Bedrit me 5000 meleq, me 5000 angjuj të ardhur nga Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dihet mirë se në fillimin e betejës Allahu i madhruar e shikonte gjendjen e besimtarëve musliman, kur shumë prej tyre ishin edhe agjërueshëm, sepse ishte viti i dytë i Hijretit, kur edhe Ramazani e kishte marrë formën e obligimit të vetë, dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu i dha leje pejgamberit a.s. pra që të fillon 2 luftimin. Dhe ashtu filluan nga Hamza radiallahu anhu dhe Aliu radiallahu anhu, që fituan kundër Utbes dhe Shejbes, dhe filloi beteja e Bedrit në një mënyrë jo të barabartë në numër dhe në forca ushtarake, por shumë të sforcuar dhe të mbështetur nga Allahu Gjelle Gjelaluhu, që me të vërtet beteja e Bedrit ishte konfirmimi i asaj që Allahu Gjelle Gjelaluhu po ja dhënte, po ja jepte pra Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si i dërguar i fundit. Prandaj kjo ishte beteja më vendimtare e besimtarëve musliman, që ju kthyen fitores të premtuar nga Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe e morën plaçkën e tyre, por ishte fitimi dhe fitoria më vendimtare, sepse besimtarët musliman po vazhdonin rrugtimin e tyre në Medinën e ndritshme për ta ndërtuar shtetin e tyre islam në Medinë, dhe gjithashtu fitoret e ardhshme që Muhamedi a.s. me shokët e vet do t'i kishte në vitet në vijim. Prandaj beteja e Bedrit konsiderohet prej beteja më vendimtare për besimtarët musliman, shënohet në çdo muaj të Ramazanit, përkujtohet si një fitore e madhe dhe fitim ndaj mosbesimit, ndaj kufrit, ndaj mushrikëve dhe idhujtarëve të Mekës, ata që i persekutuan besimtarët musliman, dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu besimtarët i bëri fitimtar në Bedër dhe përfundoi lufta me 69 të vdekur nga pabesimtarët mushrik dhe me 70 të nxënë rob dhe me 14 shahid prej anës së besimtarëve musliman. Kjo betejë konsiderohet pra prej fitoreve më vendimtare për besimtarët, dhe si e tillë është fillimi i rrugtimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për 10 vite radhazi, për ta ndërtuar shtetin islam në Medinë dhe për të korrur fitoret e tija të shumta në vitet në vijim. Andaj e lutim Allahun dhul xhelal që ne në përkujtimin e kësaj date apo dite kaq të rëndësishme të marrim mesazhet e besimit ton, e këmbguljes ton, e mbështetjes son në Allahun dhul xhelal, e nuk ka dyshim
se Allahu i madhruar i bën fitimtar ata të cilët kërkojnë mbështetje nga Allahu xhalla xhelaluhu dhe kërkojnë ndihmën vetëm nga ai, s'ka dyshim se Allahu është me fitimtarët dhe me ata të cilët janë të drejtë.